prej gjelozis që une tash jam më pushtet, këtë që plasi për gjelozis, na ka pru me një situatë shumë të fështirë, te për kritike, që mund detyron mi marë disa vendime që në fakt janë shumë të mira për gjithë juve dhe mua, posa që reshë. Qa, qa, anin, laka, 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 e së linda, e së të posh, laka, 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 laka. Bra, bra! Familje, mësu merni me këto, s'ho ka munohet mjë bo për veti, si që peshini.